Doktor Arsis Pahiu ishte sot i pranishëm në Akademinë e Shkencave për të promovuar librin e tij më të fundit, Diptik Macedonas. Libri është një studim monografik i mbështetur në dokumenta shkencorë. Ai është ndarë në dy pjesë. Pjesa e parë flet për marrëdhëniet maqedonase e greke, ku jepen argumenta që maqedonasit dhe grekët nuk kanë lidhje apo ngjashmëri mes tyre, kurse pjesa e dytë flet për Maqedoninë në shekullin e 6 deri të parë para erës sonë. Në këtë konferencë ishin të pranishëm dhe shumë intelektual të tjerë që bënë një analizë të tyre mbi vetë. Në mbyllje të këtij aktiviteti, doktor Spahiu falenderoi të gjithë pjesëmarrësit për prezencë. Gjeni vetëm të falenderoj ju që pjesëmarrës, në rrugët, pjesëmarrën të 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 të